Kemi mbërritur në mesin e korrikut dhe akoma në plazhin e Velipojës nuk janë zgjidhur mos marrëveshjet lidhur me stacionet e plazhit. Njëri nga operatorët turistik, Lek Prenga, sqaron se pasi kreu procedurat e aplikimit dhe ju konfirmuan tre parcela me 2.641 m2 stacion plazhi, në datën 29 qershor i pagoj taksën bashkis me shumën mbi 1.100.000 lek të rinj. Por deri më sot nuk e kanë ngritur stacionin e plazhit pasi është zënë nga të tjerët. A i ka vazhduar të ankohet në bashki dhe polici për lirimin e parcelave të caktuara, por kërkesa ti akoma nuk ka gjetur zbatim. Gjithmonë adresë të bashkis, numërin e logris bankare të bashkisit, cilin e kena marë momentin që na është miratu, dhe shumë është 1.120.000 ishë atil, pra 1.200.000. Prenga thotë se bashkia është e përzirë në këtë histori, por ka preferuar të hesht. Ne bashkisi kemi kërku që duke pas parasysh se hapësira është e zënë, ne kërkojmë ndërhyrje sa më urgjente për të liruar hapësirën në fjalë me qëllim që të fillojmë montimin e stacionit plazhit. Se ishim vonë tashmë edhe me miratimet, po kjo ishte faj bashkisë, ishte faj ministrisë, ne pritëm edhe që të miratohen. Nuk bëm si disa të tjerë që u ngutën edhe shkuan në montun pa u miratuar. Pa u ditë saktë se ku do i bjerë, ne pritim këtë. Ndërkohë që tjerë zhvillojnë vendet si mas dëshirës. Nga bashkia nuk ka marrë akoma asnjë përgjigje, ndonëse është ankuar zyrtarisht në datën 6 korrik, ndërsa nga përfaqësuesit e policisë thotë se është inkurajuar për zgjidhje institucionale. E një vetëm përgjigje, ma tepër se përgjigje inkurajim, ka qenë që të vazhdosh të përdoj forcën logjike se një ditë do zgjidhet. Dhe kuna përgjigje e ime ka qenë se me datën 15 nanër unë jam të u gjaku në Itali të unë ze, nuk më duhen gjatë stacioni i plashit. Qoftë për edukatën përëndërore, qoftë për edukatën time që kam të 31 vjetë në imigracion, unë Shqipëri nuk jam një biznesmen, nuk ishë vetën biznesmen, unë jam thjesht një investitar që kam investu në atë dhevën time dhe pse jam ba me dy atë dhevë të ashti për fatë keqë, o për fatë mirë dhe të gjikojnë të tjertë, unë jam në shtetas edhe italian, asë një rrugë tjetë nuk një për vetëm rrugën e ligjit dhe të mirë kuptimit, forcën e logjikës dhe jo logjikën e forcës. Lek Prenga thot se prej 3 dekadash në Velipoj, në të njëjtin vend ka pasur stacionin e plazhit, ndërko që këtë vit edhe pse nënshkroi kontratën 5 vjeçare me Ministrinë e Turizmit, i rezulton i zënë.